الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تمسك بسنته واقتدى بهديه إلى يوم الدين وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فالندريمت إتاكوين وتم الله تمذروار وتم الله نفالندرويم وتم بري الله نديم وفالي كركوين. Paqja, mëshira, bekime dhe lavdatat e Allahut qofshin për të dërguarin ton të fundit, Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, për familjen e ti, shokët e ti dhe për të gjithata besimtar musliman që e pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Pastaj të ndëruar vëllezër besimtar, të ndëruar vëllezër musliman, e falenderojmë Allahun subhanahu wa ta'ala, që nga dhuntia, begatia dhe mshira e madhe që ka ndaj njerëzve në përgjithsi dhe ndaj muslimanve në veçanti, e ka ligjësue shefatin ndërmjetësimin. Sigurisht se çdo njeri prej nesh dëshiron në momentet më të rënda, më të vështira, më kritike që dikush t'i ndihmoj atij. Dëshiron që dikush t'i gjindet në krah. Dëshiron që të ketë një mbështetje tek dikush gjatë jetës së kësaj bote. Por në botën tjetër, kur do të përballemi me një krizë të madhe, kur do të përballemi me një sprovë të madhe, dhe kur veprat tona nuk janë që na gëzojnë aq sa kemi ne dëshirë, atëherë në ato momente, në ato çaste kemi shumë nevojë që dikush të na ndihmoj, që dikush të ndërmjetëson, të bën shefat për neve. Dhe shefati ndërmjetësimi, siç e përmendëm edhe javën e kaluar, është që dikush të kërkon falje tek Allahu për dikon tjetër. Dikush prej besimtarve apo prej pejgamberve, apo prej melaçeve, të kërkon falje për dikën prej besimtarve. Dhe e pam se ata që do të ndërmjetësojnë janë melekët, melaçet. Pastaj do të ndërmjetësojnë edhe pejgamberët, në përgjithësi e pejgamberi i fundit sallallahu alaihi wasallam veçanti. Pastaj do të ndërmjetësojnë edhe besimtarët. Dhe në fund, pas këtyre ndërmjetësimeve, pas këtyre shefateve të një pasnjëshme, Allahu Teala thot shefaatil malaika wa shefaal anbiya wa shefaal mu'minun. Ndërmjetësuan melaqet, bon shefat. Ndërmjetësuan pejgamberët dhe ndërmjetësuan besimtarët. Atëherë thot Allahu wa baqiya arhamur rahimin, tashkamet vetëm më i mëshirshmi i mëshiruzë. Do të thotë tashkamet vetëm Allahu Teala më na ndihmua. Dhe Allahu subhanahu wa taala, nga mëshira e madhe, dashuria e madhe ndaj njerëzve në përgjithësi, por ndaj muslimanëve në veçanti, urdhon që të nxirren nga zjarri njerëzit të cilët kanë bërë gjunahe.
Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu Teala e merr një grusht nga zjarri me njerëzit, të cilët gjatë jetës së tyre kur një herë nuk e kanë punue asnjë punë të mirë. Dhe Allahu Teala e nxjerr një grusht të madh të njerëzve nga zjarri i xhehenemit. Dhe ata ishin duke u djegur dhe ishin bërë si kur ai lami apo ajo lava që e prodhon vulkani, kur eksplodon vulkani që e bën atë lavën. Kështu ishin bën njerëzit duke u djegur në zjarë, runa Zot prej ti. Dhe Allahu Teala i merr ata edhe i hudh në një lum, i gjuën në një lum afër xhenetit. E ai lum quhet Ma'ul Haya, lumi i jetës apo uj i jetës. Dhe aty Allahu Teala i freskon ata dhe ju lëshon kësi uj, uj të jetës, dhe i pastron ata. Edhe pastaj atyne ju kthehet forma, ju kthehet pamja që që kanë pas për para, ajo pamja e mirë, pa o djeg hiq. Edhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ata fillojnë të mbin, të dalin, si kur bimet që dalin në këto pjeset e cekta të ujt, në ato pjeset në shkëmbet, apo në gurishtat e ujt që ish dalin disa bimet, ku ujit ujt ato, edhe ato mbin dalin. Kështu fillojnë edhe këta, njerëzit e nxjerrëm nga xhehenemi, nga zjarri i xhehenemit, të mbin, të dalin njani pas tjetrit. Edhe pasi që të dalin kështu, ju kthehet forma e bukur që e kanë pas, atyre ju jipet një vull në krahërorët e tyre, atyre ju jipet një shenjë në krahërorët e tyre, edhe aty shkruan Utaqaullah, të liruarit e Allahut, të amnistuarit e Allahut Teala, të liruarit e të gjithë mëshirshmit mëshiruesit. Dhe këta Allahut Teala, me këtë vull i fut në xhenet, pa punuar asë një punë të mirë për para. Subhanallah. I lartësuar është Allahu Teala. Vetëm pse këta kanë pas iman, besim në Allahun, se Allahu është Zoti vetëm i tyre që meriton të adhorohet, por këta nuk e kanë shoqëruar me punë fare, s'kanë bë fare punë të mira, vetëm pse kanë besuar Allahun, se është Erhamur Rahimin, më i mëshirshëm i mëshirues, Allahu Teala i fut në xhenet. Edhe ju thot atyre, krejt kjo thët që e keni këtu që ka e shifni, është e juaja shfrytëzane. Krejt që farë dëni këtu të mira që jënë këtu në gjenet, përjetoni, kënaqëni me to. Dhe shumë fishin e këtyre e keni, ju thot Allahu Teala. Dhe në fund Allahu Teala thot, edhe te une ka diçka ma të vlefshme që dhe t'ju jap juve. Kom edhe një dhoratë dhe matë shmuar të cilën do të ajap juve. Edhe ata i thojnë, o Zotë jonë, qka kime në dhonë ma shumë, kur ne u knaqëm, krej qka po e shohoj me si është e jonja. Krej qka po ne e kanda, zemra po e përjetojmë, po knaqëm në këto të mirat të gjeneti. Allahu Gjeleshanu huthët, ajo dhoratë është se me juve tash unë e jam i knaqër. Knaqësia ime me ju është për gjithmonë, dhe kur njëherë nuk do të hidhërohem me ju. Ridhaj alejkum, fela eshatu alejkum ebeda. Pra knatësia ime me juve është e përhershme, dhe kur njëherë nuk do të hidhërohem me juve, thotë Allahu subhanahu wa ta'ala. Pastaj vlazen, kur jemi të ky kapitull shumë i rëndësishëm për neve besimtarët, kur jemi të ndërmjetësimi të shefati, është interesant se Allahu subhanahu wa ta'ala ka bërë disa kategori të njerëzve për të cilët do të ndërmjetëson pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallem, por do të ndërmjetësojnë edhe për të tjiret. Dhe shefati më i rëndësishëm nga këto llojet e shefatit ndërmjetësimit është e shefaatul udhma, shefati i madh, shefati gjithë përfshirës. Dhe ky shefat është për të gjithë njerëzit në ditën e mahsherit, atë ditë kur do dalin para Allahut Teala,
Dhe kur do tjetë një kriz, kur do tjetë një hal apo një breng e madhe, dhe se cili përjeton krizën, halin dhe brengen vetë vetën e vetë. Me këtë frikë, me këtë breng, me këtë hal për balën edhe me laqet, me këtë frikë, me këtë hal për balën edhe pejgamberët, me këtë frikë për balën edhe ulemat, edhe shahidët, edhe njerëzit e mirë, njerëzit e devatshëm. Dhe të gjithë në një formë e ndjenë vështërsin e ati momenti apo vështërsin e asaj dite. Andaj në këtë moment, kur jemi kështu të buar, kur njerëzit jenë të friksuar, të trishtuar, dili ka filluar po ju afrohet atyre, ndërmjetësan pejgamberi sallallahu aleyhi wasallem, tek Allahu gjellëshanuhu, jo për diçka tjetër, vetëm që Allahu ta kryen gjykimin e njerëzve. Kërkon që Allahu t'i gjykoj njerëzit, edhe t'i qenë vendet e veta, kush është për gjenet, në gjenet Allahu na boft për i tyre, edhe kush është në gjenem Allahu na rujt për i tyre. Dhe në hadithin e Buhurejrës, radhi Allahu anhu, ka thonë pejgamberi sallallahu sallam, jeshme Allahu nasel e walin e wal akhirin fi saidin wahid. Allahu do t'i të bën njerëzit të parët prej filimit e të kohës Ademit a.s. edhe deri tek të fundit që kanë qenë pak para kiametit. Do t'i të bën të gjithë në një vend. Edhe Allahu gjeleshanuhu do t'e lëshan djelin mbi kokat e tyre dhe fillon vështërsia, fillon frike e madhe, fillon hali edhe brenga e madhe që thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, sa që njerëzit la yutiquna wa la yatahammalun. Njerëzit nuk mundën me përballue, njerëzit nuk mundën me durue atë gjendje ashtron që përjetojnë. Atëherë njerëzit të hutuar nuk din kush ka më majt, ka më shkuë. Shtyhen nërmi e veti, dyndën nërmi e veti, edhe thojnë drejtohuni dika, shkoni dika, lutemi dikun, që dikush të ndërmjetësën të ka Allahu Ta'ala, që të nebën Allahu një zgjidhje. Subhanallah, është frike dhe të merë ka, sa që thoi njerëzit, o Zot, edhe në zjarë fut, na veç ishtë na pe që ti momenti, apo prej që ti vendi ku jemi, se qa që rëndë e përjetojnë. Atëherë, thot pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam, njerëzit i thoi njëri tjetrit, shkojmë të njeriu i parë njerëzimit, shkojmë të baba i njerëzimit të Ademi a.s. dhe shkojmë të Ademi a.s. dhe i thonë, ja Adem, entel ebul bashar, ti je baba i njerëzimit, ti je baba jonë, khalekë Allahu bjedi, Allahu të ka kryuar ty me dorën e ti, wa nefë khafike min ruhihi, edhe të ka dhonë shpirtin Allahu prej vetës e ti, wa amara al malaikata fasajadu lak, i ka urdhnu Allahu me laqet edhe të kanë bos sejdë ty. Ishfa lana ila rabbika ama tara ma nahnu fi, ndërmjet sa bosh shfat tek Allahu për neve, a nuk po na shën çfarë gjendje të vështirë jemi. E Ademi alayhi salam ju thot atyre, inna rabbi qad ghadiba al yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mithla ولن يغضب بعده مثله. Thot Allahu Teala, është i hidhëruar sot, qysh s'është hidhëruar kur përpara, edhe qysh nuk do të hidhërohet kur mrapa. Kësi hidhërimi as ka pas, as nuk do të ketë kur Allahu Gjeleshanuhu. Dhe thot Ademi Alehi Selam, thot, une jam ai që Allahu ma ka ndalue mua një pemë me ngramë, dhe onë e kom bo gabim, fa asajtu hu, kom bo dhe me thonë një gabim, një gjëna, edhe e kom gran pëmen e ndalua, edhe thët tri herë, nefsi, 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 vetja ime, vetja ime, vetja ime. Qka do të thët, është aq i friksuar Ademi a.s. sa që thët, vetën time që shme shpëtua, vetën time, vetën time. Edhe ju thët njerëzve, idhë hebu ila gajri, shkani të tjetër kush, shkani të dikush tjetër, lemni mu me hallin tem. Ata njerëz nuk largohen, se kjo është baba i njerëzimit. Atëherë, ju thët Ademi a.s. idhë hebu ila Nuhin, shkani të Nuhi a.s. edhe shkoj njerëzit të Nuhi a.s. edhe i thojnë, o Nuh,
A nuk peshe gjendjen ton, a nuk peshe halët brenga ton, Afrikën ton që kemi. Lutë Allahun Gjellëshanu hu, se ti je i dërguar pejgamber. Lutë që Allahut na gjykoj në këtë moment. Nuhi a.s. ju thot atyre, qyshtët me lutë Allahun, kur une e pata një lutje që ma le Allahun dispozicion me ma pranue, edhe une u luta kundër popullit tim, se ata nuk më dëgjuan. Edhe Allahu e shkatrajat popull, mës dëgjuas, mës respektuas. Edhe thot, nefsi, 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 vetën time që shme shpetua, vetën time, idhe hebu i lagajri, shkanit e dikush tjetër. Hiquni prej meje, shkanit e dikush tjetër. Edhe pse Nuhi a.s. konsideruat si baba i dytë i njerëzimit. Edhe nuk din këta ka me shkue, Nuhi a.s. i drejton thot, idhe hebu i la Ibrahim, shkonit e Ibrahimi a.s. Edhe drejtohen njerëzit aje turë me madhe, edhe gjenë Ibrahimin a.s. Edhe i thojnë, o Ibrahim, a nuk peshe qëfar gjendje, a nuk peshe qëfar hali, qëfar brengë, qëfar frike, kemi nësët, apo nuk peshe gjendjen tonë. Enta Khalilullah, ti je i dashuri Allahut, ty të ka zgjedhë Allahut Taala, ti je miku i Allahut. Ishfa alena, ndërmjet së për neve, se ty t'ka dashtë Allahu shumë. Ndërmjet së për neve në këtë ditë, që t'na gjykon Allahu Gjellëshanuhu. Ibrahim a.s. edhe ajo është në friksim të madhë. Ka frikë të madhe. Edhe thëtë, nuk mundem, se one thëtë e kom bëthet një gënjeshtër. E kom bë një gënjeshtër edhe përmend. Kur e ka bë? Kur i ka thyja ta idhujt i dolet, me dorën e vetë, edhe e ka marë sapatën, ja kanë gjitë në kokë atina idhullit matë madhë, edhe kur jo nardhë, populli ti edhe baba i ti, e kanë pyëtë, men fale, hadha bi ali, hetina ja Ibrahim, kush i bani këta, me zotë në tono Ibrahim. Ibrahim e a.s. nuk u përgjish, drejt po dashti me i provokua ta, tha pyëtëni këta matë madhën, tha se këj ka mytë këta dëvoglit. Kjo ishte me i sprovua ta mi u kalëzu se këj nuk i mytë, se kënë nuk bëm damas dobi, po kënë për adhurani. Ishte një sprovë për te dhe popullin e ti. Edhe thot Ibrahimi a.s. shkonit e dikush tjetër, edhe thot nefsi, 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 vetën time, vetën time, vetën time që shme shpetua. Shkonit e dikush tjetër, zdi njerëzit ka me shku, drejtojnë ka Musa, edhe takojnë Musa unë a.s. edhe i thojnë, o Musa, ti e kelimullah, dhe me thonë, ti e që ke fol me Allahum. Se Musa a.s. ka fol lirshëm e Allahun Ta'ala. Ti e i zedhur e Allahut, ke fol me Allahun Ta'ala, sa herë që ke dasht. Ndërmjetësa për neve që të dëgjikon Allahu. Edhe Musa a.s. thët nuk mundë me ndërmjetësu se onë thët kam bo një gabim e ku mytë një njëri të pafajshëm. Pa më leju Allahu Ta'ala, se kur jenë grind, kur kam pas një zëngë në mes veti, dy prej bëni Israelve, edhe ky të është ty njonin anera me largue, e ka rëzua dhe e ka mbyt, pa qëllim, po e ka boni mbytje. Edhe thëtë unë e tash përbalna thëtë me mkatin, me gabimin tim, edhe thëtë nefsi, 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 vetën time, vetën time, vetën time që shme shpëtua, thëtë shkonit e dikush tjetër. Thonë ku me shkua, thëtë shkonit e dikush tjetër, shkonit e te Isau a.s. edhe i drejtohen Isau a.s. edhe i thojnë, o Isa, ti e i dërgumi, dalumi Allahut, të krijaj Allahu pa babë, të dha Allahu shpirtin në barkun e nanës tane, e qëj Gjibrilin edhe e la me frymen e ti shtatë zanë, me rjeme nanën tane me ty. Ti e pejgamberi dalum, se ti ju fole njerëz dhe me njëherë pasi që linde, ju fole shumë në moshtë të re. Lutë Allahum të ala që të gjykojë, dhe që të na drejtoj neve në venet tona. Isau a.s. nuk përmeni ndaj gabim që ka ba, por vetëm ju tha, nefsi, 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 tha, vetën time, vetën time, vetën time që shme shpëtuve, shkoni, tha, dikun tjetër, tha, kam me shkuë, s'po dim kam me shkuë. Tha, idhebu ila Muhammed, shkoni të Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Edhe njerëzit të gjithë drejtohen ka Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, edhe i thojnë, ja Muhammed,
O Muhammed, anta Rasulullah, wa khatamul anbiya, ti je i dërguari i Allahut, ti je vula e pejgamberve. Wa qad ghufira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. E Allahu ti ka mbuluar të gjitha ato lëshimet që i ke bërë përpara apo ato që i ke bërë pas. Ishfa lana ila rabbik e la tara ma nahnu fi. Ndërmjetësat e ka Allahu. A nuk po e sheh gjendjen tonë që shihemi kështu? A nuk po e sheh këtë hallën edhe brengën tonë që shihemi këtu para Allahut? Edhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam thot: "Fa antaliqu fa ati tahta arsh fa akhiru sajidan li rabbi." Thot, unë nisem edhe shkoj nën arshin e Allahut, edhe i për ulem i bjen sejde Allahut gjellëshanu hu. Thumma jeftahu Allahu alejhe min mehamidihi wa husnë thanaj alej. Thët edhe Allahu tash mësën muë e qysh me falenderue, edhe qysh me lavdrua Allahun mënyrën më të mirë, që këtë mësim nuk ja ka dhonë dikujt para meje. Pastaj thët pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, edhe muë më thuhet: O Muhammed, irfa rësëk, sel të tahu, washfa të shefa. O Muhammed, ngrit e kokën tane, lëp qka të duesh se do të jipet, ndërmjetësa se do të pranohet ndërmjetësimi. Dhe thot pejgamberi a.s. Fa arfo rësi, fa akulu, ja rabbi, ummeti, ja rabbi, ummeti, ja rabbi, ummeti. E ngriti kokën, po thot pejgamberi s.a.s. Edhe i drejtohem Allahut, vesh me një lutje: O Zotim, umetin tim, O Zotim, umetin tim, O Zotim, umetin tim, shpëtaje. Subhanallah. Krejt pejgamberët, nefsi, nefsi, vetën time, vetën time. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, umeti, umeti, thot. Umetin tim, umetin tim. Ata që kanë pasur rrugën time. Andaj vllazën, apo ju bën përshtypje kjo? Da, kjo lutje, kjo ndërmjetësimi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Jemi nda me mira vite prej ti, edhe mira vite do të kalojnë, edhe halli, brenga, derti pejgamberit sallallahu alajhi wasallam është me shpëtuar ummetin e ti, ummetin e ti. Pastaj, Allahu Gjellëshanuhu i thët Muhammed alajhi salatu wasallam: Ja Muhammed, edhil min ummetike men la hisab alajhi min babil ejmen, min ebabil gjenne, wa hum shuraka u nasi fima si vadhalike min el ebab. O Muhammed, futi në derën e djath të gjenetit, nga ymeti yt, ata të cilët nuk kanë për me dhonë logari. Futi, sa të mundë le të futen aty, ata të cilët nuk kanë me dhonë logari. Dhe futen nga ymeti Muhammedi s.a.s. një turm, një numër i madh i besimtarve në gjenet, Allahu në mundësoft me qenë për i tyre. Dhe në fund të këti hadithi, thot pejgamberi alayhi salatu wa salam: Walladhi nefsi bi yadihi, pasha ato që shpirti im është në dorën e ti, betohet në Allahun, inna ma bejnë el misraini min mesari el gjenne, kema bejnë Mekka wa Hejar, wa kema bejnë Mekkata wa Busra. Thot, pas këti betimi që bënë Allahun Ta'ala, thot edhe gjeneti është aq i gjerë, edhe aq i gjartë, sa që prej njënës anë, thot pejgamberi a.s. deri në anën tjetër, është sa prej Mekës në Hejër. Hejër është një fis në Jemen, zote e din sa ka 1000 sa kilometra. Apo thot është një pjesë e gjenetit, largë me pjesën tjetër, do më thonë qelë është dera, aqë shumë, prej këti kandit derës, në derën tjetër atje, apo në kandin tjetër atje, është sa prej Mekës në Busra. Busra është një qytet prej qyteteve të Shamit, Shami Sherifit. Do të thotë, dikun gati 2000 km. Aqë gjanë është, në qito pjesë do të futen ummeti Muhammedit, sallallahu alaihi wasallam, Allahu na mundsoft që me qenë edhe ne në mesin e tyre. Allahu na falt, na drejtoft, na udhëzoft, edhe me shiju gjenetin dhe begatit, mirësit, bereqetet e gjenetit, Allahu na mundsoft. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sari muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwa al-ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalu salati wa tammu taslim ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Pastaj vllazën, pas këtij shefati, shefati të madh, ndërmjetësimit të madh, madhështor, janë edhe 7 lloje tjera të ndërmjetësimit. Por mos më ustërzgjat, se e di që po zgjatemi shpesh, po por mos më ustërzgjat shumë, vetëm kalim si po i përmendim këto lloje që edhe na të jemi të informuar se për çfarë kategori ishte njerëzve ndërmjetësan pejgamberi sallallahu alajhi wasallam apo me laçet apo pejgamberët e tjerë. Nën dy është shefati për njerëzit të cilët i kanë veprat, punët e barabarta. Nëse ju kujtohet ma herët kur kemi folë për dhanjën e llogarisë, për peshoren, për ato dy pjatat që janë peshore, kemi thonë se do të qiten veprat në anën e djathtë, edhe në anën e majtë. Ato të mirat në anën e djathtë, të këqijat në anën e majtë. Dhe në cilën anë peshojnë veprat, çashtu do të jetë edhe njeriu. Nëse i peshojnë anën e djathtë, do të jetë prej shpëtuarve. Nëse i peshojnë prej të majtës, apo nga e majta, do të jetë prej dështuarve. Po është një grup. Kur i qiten veprat, as nuk i peshojnë veprat e mira, as nuk i peshojnë veprat e këqija. I ka të barabarta. Ka met, as me xhenet, as me xhenam. Çfarë bëhet me ta? Me këtë kategori të njerëzve merret tash pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, edhe ndërmjetësan për këta njerëz që t'ju rëndohen, t'ju peshohen veprat e mira, edhe që të hyjnë në xhenet. Pastaj shefati i tretë është për njerëzit që meritojnë të hyjnë në zjarr, e ndërmjetësan pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që mos t'i fusë Allahu Teala në zjarr. Por kuptohet ta kanë qenë besimtarë, nuk i kanë bërë shok Allahut. Shefati i katërt është që ata besimtarë që janë në xhenet ndërmjetësan pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që të ngrihen pozitat, që të ngrihen shkallët e tyre në xhenet. Sepse nuk është një sikuraj që është tek dyert e xhenetit, e sikuraj që është në xhenetin Firdausul A'la, tahta Arshir Rahman, në Firdausin më të lart, nën Arshin e Allahut subhanahu wa taala, Allahu na mëson me çën prej tyre. Pastaj shefati i pestë për disa njerëz që të hyjnë në xhenet pa dhon llogari hiç. Hiç pa i pyet Allahu xhaleshanuhu. Edhe kjo është nga mëshira e madhe, se ka thon pejgamberi alayhis salam, do të hyjnë në xhenet nga ummeti im 70,000 njerëz bila hisabin wala azab. As nuk ka me llogarit Allah, as ka me dënuar. Edhe kur e ka dëgjuar këtë Ukashe ibn Muhsin, i ka thon, o i dërguari i Allahut, lutë Allahun që unë t'jem prej tyne. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i thot Ukashës, ente minhum, ti je prej tyne. Kur u çut tjetri sahabi shok i pejgamberit, i tha, ja Rasulullah, lutë Allahun që t'jem prej tyne. I tha pejgamberi alayhi salatu wasalam, sabaqaka Ukashë, ta priti. Pra ta zoni këtë pozitë, ta mur këtë pozitë Ukashja. Andaj lutim Allahun Teala që të jemi edhe na prej këtyne 70,000-ve, edhe pse vllazën është interesant se në se cilin nga 1,000 për këtyne 70,000-ve jënë 70,000 të tjerë. Edhe 70,000 të tjerë. Apo një disa hadithe shumë inkurajuese, stimuluese, në se cilin për këtyne 70,000-ve jënë ka 70,000. Një njëri për këtyne 70,000. Dë njërës për këtyne 70,000 tjerë. Sa që numri po del dikun 4.9 miliard njërës që do të hynë gjenet pa dhonë logari dhe pa i denu Allahu, Allahu na mundësuf me qenë për ty. Shefati 6 është ndërmjetësimi pejgamberit alayhi salatu wassalam për xhaxhajin e tij, për axhen e tij Ebu Talibin, i cili është prej banorëve të xhehenamit, të zjarrit, por ka më ndërmjetësu pejgamberi alayhi salam për ta që ta ketë dënimin më të lehtë. Pse? Sepse i ka ndihmuar shumë për hapjen e Islamit. Ndavetin e pejgamberit sallallahu alayhi wasallam ka qenë një krah i djathtë Ebu Talibi. Edhe në fund e ka lutë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, i ka thonë, ja am, o xhaim, kulla ilahe illallah, kelimeten e hujju biha jaum al qiyama, thuje o xhaim fjalën la ilahe illallah, se me këtë fjalë do të argumentoj për Allahun ditën e gjykimit. Edhe o xhaim vetë shikoi me mall, me nostalgji, po i rrishin ata qafirat, ata kufart ngatë farefisit, e se ishin, o, Ebu Talib, musile zotë në ton, musile besimin ton, musile harët për ton, musile bëni dëbë kështë moment të vdekjes. Edhe nuk të preti, Allah, dheri sot me nëjshë të shabë bënë edhe me leku i vdekjes ja murë shpirtin edhe shkej kafir. Por, nuk do tjetë kënë shkallën matullë gjehnemit, po do tjetë shkallën matullë gjehnemit,
sa që do t'i vishen nalët apo këpucat nga zjarri edhe do të qëndroj në gurë të zjarë të ndezër edhe do t'i vlën trupi edhe do t'i vlojnë trut në kokë. A kjo është dënimi më i lehtë jam xhenemit. E Butalibi mendon se kjo është dënimi më i rëndë. Në fakt kjo është dënimi më i lehtë. Edhe në tet shefati për gjunahçarët që janë në zjarr, që të dalin prej zjarrit xhenemit. E kemi përmend edhe në të kaluarën se do të shkon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam do t'i nxjerr nga zjarri i xhenemit ata që kanë iman sa kokra e elbit. Pastaj i nxjerr pejgamberi alajhi wasallam ata që kanë iman nga zjarri i xhenemit sa kokra e grurit. Pastaj në fund i nxjerr pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nga zjarri i xhenemit ata që kanë iman sa thërmia, sa një zerre e vogël, dherra i thuat arabisht, që ndoshta edhe me sy nuk shikohet. Edhe ky është shefati i fundit që e bën pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Të gjitha këto llojet shefate që i përmendëm tet, ka mundësi me i bë edhe dikush tjetër, por tri prej tyre mos i harroni i bën veç pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nuk mund me i bë as me laçet, as pejgamberët, as dëshmorët, as ulemaja, as kërkush hiç. Shefati i parë, që përmenu ma gjatë, ato e bënë vesh pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Shefati për agjen e ti, ato e bënë vesh pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Edhe shefati që t'ju lejohet banorët të xhenetit të hyjnë në xhenet, i takon vetëm pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Allahu na mundsof neve me qenë për xhenetlive, e nëse nuk jemi për tyra, atëherë ta gëzojmë edhe të nderohemi se është nderë privilegj me ndërmjetësu për neve pejgamberi sallallahu alajhi wasallam edhe të ndërmjetësën edhe për neve që të jemi prej banorve të xhenetit. Përshëndetem me salavat edhe selamën këtë ditë të madhe të bekuar pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid wa barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salata yarhamukumullah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Muhammadun Rasulullah.